midis të vdesësh, të mos vdesësh, vendosa për kitarën. E në këtë punë të lodhshme, zemra s'më gjen pushim se ku më presin më pak, do të arrij me gjithë barë të mbledh të parën verë nga flokët e vjeshtës. Do të hyj në më mbyllshin derën. Në më pritshin, do të shkoj. Unë nuk jam nga ta udhëtar që humbasin në aku. Ja. Unë para pëlqej gjethet e zverdura, kapitujt e rënë, sytë e shtatoreve. E në ka një vend ku shplodhem, është vetëm zemra e zjarit, që rektin e kumbon e shkon ku i prinore. Mua më bën copet qik, bishat e hakruara që dukeshin të pathyeshme. E unë u mësova në det të ha tranguj prej hijesh, lloje qelibarit të habitshëm, të hyj në qytete të humbura, veshur me këmishës e armaturë, ashtu që kur të vrasin, ti të vdesësh si qeshuri. Atyre pra që lehën me lehën. Unë u lë vështrimin tim prej lundërtare, dashurin time për kripën, adresën e buzëqeshjes. Kur të but, po të kem tru, le t'i marrin të gjitha. Derisa nuk i lash të më vrisnin, nuk mundem tani t'i ndaloj të vishen me teshat e mia. E me copza nga trupi im, të kapardisen të djelave si jo më mirë maskuar. Të shojnë, për s'ka rëndësi. Do publikojnë çorapet e mia. Njëherë, më pyetën se përse shkruaj këto qerrët. Mund të pyesnin vetë natën, mineralin e rënjit. Unë nuk dija çfarë të thosha, derisa më në fund, dy të lejthitur më sulmuan duke më akuzuar për thjeshtësi. Dhe të përgjigjet uji që rjedh, më thash, edhe ika duke kënduar. Kujt mund t'i lë gjithë gëzimin që gëlloj në venat e mia. Këtë roje nuk roj pjellor që mua ma dha natyra. Kam qenë një lum i gjatë me gurë të rënd që kumbonin me zhurmat e pakuptueshme të ditës e me këngën e kthjellët të natës. Kujt mund t'i lë kaq? Kaq shumë edhe kaq pak. Një gëzim për asgjësend. Një kalë të vetmuar në det. Një avlement që en të erën. Urrejtjes, unë i lë patkojnë të hekurt të kalit, këmishën time të lundrimit, këpucët e udhëtarit, zemrën time prej zdrukthari. Gjithçka që dita të bëj e që më mësoj të vuaj. Gjithçka që kam të qëndrueshme e të rjedhshme, të pastër
e të fort, që në këtë botë ta dinë e të kuptojnë se kush ka pyll e ujë, mundet të pres e të lundroj, mundet të shkoj e të kthehet, mundet të vuaj e të dashuroj, mundet të trembet e të punoj, mund të pres një lule, mundet të jetë e të jetoj, mund të jetë i thjesht edhe i errët, po mundet mos ketë vesh. E në fund, ne mundemi të jetojmë, edhe pse jetën tonë nuk e duam ca bi putanash. Tani, pas kësaj flete, do të shkoj, por nuk do të zhdukem. Një kërcim e do bëhem e të dukshme, si notues qellor. Pastaj do të kthehem. Do të kthehem të rritem e të bëhem aq e vogël sa komarera. Aq sa unë të mos e mbaj më mend emrin tim. E kur të zgjohem, mos jem më aty. Atëherë po, do të këndoj e qetë. Ema Andrea. Komplimenta për fustanin dhe për këtë ngjyrë. Duhet ta falenderoj dikë? Patjetër. E falenderoj Geraldina Spozën që më mbështet gjithmonë, edhe pse jam njeriu i Instagramit. Edhe unë e falenderoj mandin e Geraldinës që të ka bërë kaq të bukur. Faleminderit ty Sokol. Unë të përgëzoj. Si ish student që të kam patur, edhe për gjithë këmbguljen, pasionin e vullnetin me cilën ndërton çdo ditë çdo gjë. Faleminderit që ekziston. Ema Andrea. Faleminderit. Ema Andrea, testament vjeshte